Në kuadër të vazhdimësisë së fushatës së aktivizimit kundërdhunës ndaj gruas, organizata Gruaja te Gruaja në bashkëpunim me zyrën e shërbimeve sociale pranë bashkisë Shkodër organizon një ekspozitë të përgatitur nga nxënësit e shkollës Prenk Jakova. Kjo ekspozitë ka për qëllim që ne të sensibilizojmë për fenomenin e dhunës në familje, duke përdorur artin si një mjet që të depërtoj në vetdijen e gjithë së cilit në mënyrë që të kontribuojmë sa do pak për ta zbutur dhe për ta ndaluar këtë fenomen. Sot fjalët janë të tepërta sepse sot pjesën më të madhe dhe rëndësinë më të madhe kanë pikturat që kanë mbajtur nxënësit e shkollës mesme Prenk Jakova. Të sensibilizojmë dhe të ndërgjegjësojmë mbar opinionin e qytetit të Shkodrës për të luftuar kundër fenomenit dhunë në familje. Kemi rreth 22 nxënës të cilët janë përgjigjur kësaj kërkese speciale, duke i thënë jo dhunës nëpërmjet panelatës së tyre. Kjo ekspozitë synon që përmes artit të depërtojë në vetdijen e gjithë secilit për të dënuar fenomenin e dhunës ndaj grave, duke shpresuar kështu në parandalimin dhe zhdukjen e këtij fenomeni, i cili vitet e fundit ka njohur një rritje të ndjeshme në vendin tonë.